Bardhi dhe Sara kurorëzohen në xhami, është kthyer në myslimane, përgjigjet vetë Sara. Bardhi dhe Sara kanë kurorëzuar ditën e sotme në xhami. Kurorëzimi i tyre është mjaft i veçantë pasi u bë gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit, në 10 ditëshin e fundit të tij, që është edhe më i shenjti. Përmes një postimi, Bardhi bëri të ditur se shprehet mjaft i lumtur për realizimin e dëshirës së tij që do martohen sipas traditave myslimane, teksa u shpreh në postimin ku shihet Sara e veshur me ferexhe, teksa Bardhi ka postuar: "Unë po prisja me padurim që kurorëzimi nikahu im me Sarën të bëj në muajin e shenjtë të Ramazanit dhe të ishte ditën e premte e xuma. Me ndihmën e Zotit më realizua dëshira, veç në u desh me prit një vit. Faleminderit Sara Gjordeni që pate durimin një vit për këtë ditë të shenjtë për ne të dy, dhe që për në ditën e sotme ju përshtatë zakoneve të fesë islame, e veç po du me të thonë që shumë po t'ka hije. Faleminderit Habib Ahmet Kalaja që na kurorëzove, Zoti të ruajt", kishte shkruar teksa mori edhe qindra komente. Kujtojmë se Bardhi shpesh e ka treguar se është besimtar i devotshëm i fesë myslimane, teksa edhe familja e tij janë ndjekës të rriteve të kësaj feje, teksa Sara, e cila një javë më parë ishte shprehur se nuk e ka ndërruar fen, ka çuditur të gjithë duke u paraqitur me veshje myslimane. Megjithatë, Sara ka vendosur pika mbi i për të gjithë ndjekësit, por edhe familjarët, duke u dhënë përgjigje të gjithë fansave duke shkruar: "Jo, nuk jam mbuluar as konvertuar, thjesht sot u martova sipas zakoneve të tij me dashurinë e zemrës time prej grifshe." Bardhi diell, i ka shkruar Sara, teksa më tej ka falendëruar të gjithë fansat për urimet, duke thënë se është vajza më e lumtur në këtë botë.